tele shikues të nderuar, përshëndetje për të gjithë ju të cilët po na ndiqni. Sot është një ditë shumë e veçantë për mua. Shpresoj se ju gjithë i keni vënduar kafet, i keni përblu edhe i keni marrë para televizorit dhe po keni hap televizionin 21 për të ndjekë një kafe me mamën. Unë do të falenderoj shumë DJ Nikin. DJ Niki, i cili është bashkëqytetari im. Niki, të faleminderit. Niki është bashkëqytetari im, ka arë sot special për këtë ditë veçanë që e kam une. Niki, ma erë gjimon, ma erë puna këto, ma erë këto në disko. Ju ceka se është një ditë shumë e veçanë, për shkak se une sot e kom ditë lindjen, sot mbush 30 vjetë, kom bo një tabëllë me ve, do që faleminderoj gjithë ju të cilët më keni shkru për gjithë ato uratat e bukura në përmjet rjetëve sociale, Facebook, Instagram, fanpage, faleminderit shumë. Ju dua gjithë dhe gjithë të mirat. Unë thashtë se kom ditë lindjen edhe nisa me një energji eksplozive, edhe mysafirti kam pak më të veçantë sot, për shkak se besoj se do tjetë një show i vërtet. Kam tre mysafir të cilët nuk kanë bëjnë me njëni tjetrin asgjë. Kështu që me bashkë me DJ Nikin, do të ftoj mysafirin i parë, të parë, i cili është nga Shkupi, është sportist, apo më mirë është futbaler, është në ekipin që e preferoj unë mas shumë të jo rasisht, sot jom vesh kuqezi, atëherë me Duart Trokitje dhe me DJ Nikin, ftojë mysafirin e parë, Nderim në Gjipi! Mirë se në erë dhe Nderim. Thashë se ju kom sot për qefi, ndërsa Nderimi të dashë unë e lutje t'i shkryj për të vjenë në emision, ka gati 4 mujë që eftoj, nësë kom e të bërë rizil. Jo. Ka bërë puna. Ja, nuk bërë rizil, nuk ngu cikish. Ska problem. Atër eftoj, një mysafire tjetër, një këngëtare shumë simpatike, e cila po na vjen nga Kosova, shu që me Duart Trokitje dhe eftoj, Dafina Dauti! Dafina, me të vërtet je si qokolatë, si karamele. Në erë për dhe Dafina, unë para se të ftoj mysafirin e tretë, se me nëzis po presta ftoj, dhe të bëj një falimderim shumë të matë për shtëpinë e modës Hera, të cilë të kujdesën për veshjen time, pashtu dhe të falimderoj edhe Armin Ramadanin i cilë u kujdesë për pamjen time, për lukën dhe flokët. Dërsa mysafiri tretë, që me thonë, ke emision këtë me cenzurë ashkan, une e shodh vetën, ti me taj, ndështa se nuk kemi cenzurë, apo jemi shumë drejtë për drejtë, unë gjithmonë kam thanë se atë personalitet e idealizoj, është një gazetar i mrekullushëm, unë kom emocione për herë partë të jutut njoni, dikusha ka me marë to, dhe merë mendja se kush mundet me qenë, atëhere me Duart Trokitje edhe me një kangë të përzjedhur pikrish për e meje, vetëm për Milejm Zeka! Te sta morto numero da stomme. Sa kjo, kjo të rëzu? O, thashtë që shërëzova me ronë gjukë se tua. Imagino me të paspos nu se kur rjastek s'kisha ble. Kisha kursy pare, kështë më bosh pinë 3-4. Kishe kursy, pa jastek, gjokësim jastek, ha? Absolut. Po nuk kurzove? Dafin e kështë morë për gjimnastik. Për gjimnastik? Kjo që është krejta u dollë prej luftës, se kjo e drenicës, shobon veç ashtë e lkur. Ne asë kena dërë prej luftës, ha? Po. A, është Milejmi kërkushtë? Edhe këta që luin që gugja, zëmë, këta që ka luin futbol, a pëse, veçun e ti. Veçun e ti këtu. Falënderit shumë për ftesë. Mirë se erdët në emisionin një kafe me mamën, është një ndërë një knaci, që ju kam të treve këtu mësafirë, unë nuk e di se a do t'ju bjen radha me folë shumë ju me dyve. A jo, Milejmi ne kemi marë vetëm prej, në komenton këtu, bisedat i kom me ju. Apo, Milejmi? Unë sëntës dë flasë. Nuk dë flasë, që ka i pënotizu Dafi, heqë dë me... Ta shikimin së mund me manolej. Njeri ju me shku një parë kanolet të therrat atë lullet. Po, fillojmë bisedën me Nderimin. Nderimin, në Maqedoni, besoj se gjithë e dinë, po edhe ato që janë fanatikat futbolit, për ndryshe une nuk jam fanatike futbolit, po gjithë shok t'i kam futbalera, Milejmi. Shku që Nderimin e kam... Afër 15 vite shok,
Nderim, unë më shumë e kam adhuru nderimin kur ishte edhe prapësh, po ka 2-3 herë na tradhoi pak iki ndo ekipe tjera. Në ekipe tjera, se ashtu ishte puna, po. E thujmë kam pagujt, dha ma shumë komik. Atë punë kemi si futbolist. Jeta futbolistit është shumë e shkurt karriera. Nderim, pikërisht bëjmë një huri për ato të cilët nuk e din, edhe për në ndjekit. Nderim për momentin është futbolist në ekipin Shkëndia, u riktheve përsëri në Shkëndi, pse? Po, pas dy viteve atje në Tiranë, që shëndrova në ekipin e Partizanit dhe Flamurtarit, erdhë oferta këtu të kthehem prapë në Shkëndi dhe në Vajzë. A di që mora vesh se ka shku në Shqipni nderimit? Po, më zitë shumë edhe më ka shua shumë keq, bile në mesaj, po... Ashtu është bigu. Jo me kjoja, se sartë ka ardhë ma që do një gjithë mu një karo, a i kero andej në përpeqena, po? Po, ka jo pjesa, pas taj. Se une, sot këm posë problem, se unë kam ardhë nga Shqipria, e nëjse atë në peqen në alën policia një 10 minuta, ta një kërë erdhët e tetova bashkë në sunë qenë kanol prapë, edhe ishë një farë grupë qenë, apo të tetova, më në zë kam orë në shkopë, u të që apo vënohën. Peqin grupë qenë edhe? Po, a i ke po të natë qësh janë, mu që bobë, mu që vërës, lukarë, karacirë. Shqyrë si këmë roa nëjse, dhej nëjsër si shka orë, big mama. Se në kishe mëritë e bilejnë këto. Po që ato përrishin policia, mas shumë të nësën qenë. Kishe mujtë me mëri ma shpejt. Po, dhe thashtë të kësha posë dofin për para, edhe si të këshin po këton për para, së në këshin nëllë garantë. Edhe pse kjo zakonisht ko qef për mas, gjithë mon ullet mbropa. A u ta, se thotë po mundo kiri. Edhe qëto... E më la përshtyp e emri në ndërimit, seriosisht, edhe pëse s'te një print, i ke gjallë print. Po, po, i tonë do. Garant, aj njëri që ta ka vu e emrin, ka qenë njëri shumë i mirë. Seriosisht, se në Macedoni ka qenë pak problem venja e emrave, ti me sigurje di e djalli i ri, po print tu e din që shqiptarë që javë kanë vu emrat dikur fëmive të vetë në gjuën shqipe, kanë posë shumë problem me i registru. Të jo thomë drejtën kjo emmi jem është, do më thonë, e kom nga stërgjushja jem. Bravo. Edhe më ka tregu mami jem storjen, do më thonë. Kur kam lindë, kam thonë që do e len ajo emrin. Edhe kam e ndu që do e kem në jemën, edhe në këtu në shkup të na që shivnojnë. Shabana, gjimpikara, po. Që ashtu diqysh, po. Kur i kam thonë në ndërim, exakt, pra te me mla për shtypja. Mua, e din që shka ndash me valon e mingjyshja, zëqije. Zëqije. Veqamin i mira, dure në zemë. Zëqije dhe më kanë lënë Besjana, babi ka dash me valon Besjana dhe më kanë lënë Besjana. Dafina, ty kushtë në kalon e mnin, se e njësu me emna? Mu Daja. Daja, Dafina e mërë. Dhe vojzë ime e modhja, ko e mnin Dafina. Dafina, e mërë e mërë. Dafina, ke më thy pak, si ke fillu mirësh me muzikë? Kom fillu, kom dërprej, kom fillu prapë. Për ndryshë unë jam pak shurët, nuk një mund bërtasish. Me cële nëmë sënë. Onë në djathë. Kom fillu, e kom dërprej për një kohë, unë e kom një vajzë. Një vajzë? Elizabetën, që i ka 7 vjetë. Sa vjeqare është? 7 vjetë. 7 vite. Unë e dafit një të në po kena linda, po. Po. Se dhe vojza ime të qatë mosh është me tamën. Për një mëra? Po, vëlla. Vetëm një sekund, kur folë Milaimi? Ne, se unë e... A ti e ke linda? Kur folë Milaimi, kur bisedon të ishka ndërhyn bisedon e Dafinës edhe ndërimit, shef, ndërimi këtëm. Edhe të e këshur dhe me ka atu, se... Dafina, po, ha, dhe me këpo prejtë se që ka marrë vazhdimi. Qa të vjenë, sot ma e kemi pa cenzurë e emisionin, dhe për ndjesë për i të lishikusë nësë jemi. Se kënë dërimi umësumi ashti nërmi e komve të upin tjerve, sënë të kemi ashti nga këtina. Ka dalë. Ej, e kemi topin a kene me ashti? Absolut, po. U kry, këtë ndronë, ne e kena me... Normal, edhe pëse në një tamve zgugja zë këmë lukur me të atë jave, sënë të kena me lyqë të për i me. Vashdo, da. Da. Elizabeta. Elizabeta, se ishte vështirë që të futesh në këtë biznes, në këtë tregun muzikor? Për shkak se jam bërë shumë këngëtarë, edhe
Është shumë e vështirë, po tash mbaret njëri çka dën me mri në jetën e vet. Çka dën e mri. Nëse ki vullnet edhe punon. Edhe nëse ki parë, pa, normalisht. Normale, ja. S'diskutohet. Pa parë. Pa parë, as ngrupin se në mrejnë. E kur të pati se në bo shumë kantar, edhe më qyri mua, dikëshu se edhe gazetora, dikëshu në bo gazetore kantar, si karvoshat. Ai ke po, në Kosovë mas luftëve së karvash, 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 autolorje. Qa shtu e nga bo? Qa shtu e nga bo? Gazetore, kantor. E nga bo më nërë me thonë. Hajde. Jo, për gazetar pikrisht, kër e hapa emisionin, tregova se të idealizoj, je gjithmoni pari, po futesh në do vene ku së më futet kërkush. Do më pishti hund gjithë ka. Po, pishti hund ka mos, e mu më pëlqen që pishti hund ka mos. Po, asaj je shumë i drejt për drejt dhe nuk e cenzur, e shpreha që e mendon edhe pëlqen e realiteti edhe direkt lë kytë, më mirë të them. Ta për një pytje ty, Milej. Qa ki me lopën e Danimarkës? Pse ofendon lopën e Danimarkës? Dëgjoj, ai ka qenë një skandal në aeroport Prishtines, po vërtet, kur gjas kum pos me atë kolegen? Absolut. Imagino, dhe më honë në qoftë se une të fy ty, nuk fy si person, ty si individ, se së njo, dhe atë kolegen vërtet nuk e kam njoftë. Ka qenë një këshill mja udhon kolegve gazetarë që në konferencat shtypit nuk banë me pyt gjithë shka. Edhe prape mbrojat mendim. Sepse hord nga banën gazetarët, sidomos kur vinë të hujtë këto, edhe ka konferencat shtypit. Ta zom është konferenca për sigurinë e Macedonisë, vjen sekretari generali NATO-s, këta pysin kritje tërsen, pysin për Gruevskin. Edhe ne këshim qenë në Kuvajt, erdhen prej Kuvajtit, vend që me na, do me thonë, me pytë kryetarin e parlamentit, a ka me na pranu Kuvajti, u takove me mbretin e Kuvajti, ta ka Kuvajti me ndërtu ndë një spital, pytën pa lidhje, pas ta edhe në pa lidhje, dhe që shto, ndodhe një incident. Qa pytën, a tregoj, pikrish? Po, po, qka po ndodhë me Fatmir Limen? Edhe unë e thash, po mirë, cila kongë do fitoj në Eurovision në Oslo? Edhe aja u këty, tha, pse, tha, qysh për na i bajatos, tha, pytje tonë, në thash, por dhe jam, ja, por t'jujat. A u, ka, në dhe kaq, tani unë dez mua bejti. Une, kur dalë pe i takti, jam shumë gjonë e gjallë. Shumë gjonë e gjallë, jo shumë i mirje. Une, oke, okay, une nuk fyna dikush me më thonë, për shemull kalli, ose heqë, a gomara, diska në që se e meritoj, a u tanë. Po, kum posë dhe incidente tjera, kjo ka qenë njeri prej. Kemi qenë, që fëse tash në mështine me full, po të ta përmen një rast që ka qenë shumë ma skandaloz. Kemi qenë konferencë shtypi me ish kryeministri Nagim Çeku, edhe me Petersenin, që ka qenë përfaqësues i Kombeve të Bashkuame, dhe kemi qenë, ka qenë atë konferencë shtypi edhe drejtori i lajmeve t'juja, kështu për 21-shin Fatmir Aliu, tash që është këtu, zbashku me Besim Abazi, ka qenë Arber Vlahiu që punante për BBC-në, edhe tash është zëdhënë si presidentes Jajoga, konferenca e shtypit ishte siguria serve në Kosovë. Edhe unë e bona një pytje, thash, pse po friguen serbët, a kanë arsyme u frigu serbët, apo vetëm propaganda. Thash u quni gazetare pyti për pasaporta. Imaginoti, siguria serbëve nuk lidhe i kërkun me pasaporta, edhe unë thash kam edhe i pytje shtes, kryeministri edhe Petersen i tha, urdhroni zoti Zeka, thash, sa lloj kondoma shka në Kosovë dhe qëfar arome kanë. Ja, kështu. Unë nuk lasë këtë emision për herë të parë, në rri shumë e qëtë se më kërnaq, më abeti ju. Edhe këmë shonë njëherë njënën, e këmë shonë njënën të juenit njëherë, e din krejt gazetarët, ditën vike Ahtisari, me sielat paketën e fashë. E kisha unë e diat, apo, ma thuj, e shumë e bukur një qëtë. Edhe ishte te për thëtav dafë. E nga këshin bu një farë shiriti atu si kur gjove në kopsh zoologjik, këta të kombev të bashku me anej, një gazetar të kënina. Prit, ftoft minus 20 grad, kur erdhe një francez, shefi sigurimit, tha
e anglisht, tha, ahtisori tha, ka dal në atë pjesën andej. Edhe tash unë nuk theva prej kolegve, edhe thasha, dhe njerit që shë përdorim ne që folim vetë me veti, thash, ku, na p***, ku mërdhin. Ftaft, fotja me pip të kuqet, e. Edhe tash kë, po ma ban mu anglisht, don't say that, because I understand your language. Thash, you understand my language? Tha, yes. E që atër jo më shfryk, se akum shonë në me. E vëse ja apet? E pas taj kur erdhëm atje, më poky me këforin finlandez e norvegjez, apet i shkova, thash, you understand my language? Yes. Apet? Smoj, pa shosën dje kanë cërë. Dan për di. Atere... Ka që mos ka me fullë. Kusht ki me fojnë? Dhe të vazhdojmë, dhe të vazhdojmë. Dhe qanej ka me këshyrë. Qanej? Pse s'po këshyrë kënej? Po s'pomuj se po m'dekohë na. A, ne... S'moj se dafin e kam temen. E ki tamen. Krejt kusherina drenicës kam. Drenicës? A, ne musëm ki kusherina. Jo, ty m'bjen. Ndërim, klasim pak për fëmirin tënde. Si vogël jem marrë me futbol, ke dhe vlaun të në të cili miret me futbol? Po. Je qenë në moshën shumë të vogën me një ekip të Gjermanisë, apo? Jo? Po, jo, e dim të na... E ke marrë zanatin e Shqipërisë, jo? Jo, e dërisa të fillesh pyetjet, po të letësoj, do më po. Vashdo. Une në familje tradit është futboli, gjush jem ka qenë futbolist. Edhe jam rrim? Po, babi jem, jo, Stërgjyshi. A, Stërgjyshi. Babi jem pas taj ka shku hapave të ti, ka qenë në gjeneratën e artë të Prishtinës në atë ko. Në më thonë, fëmiria më ka kalu edhe në Prishtinë, jo më rritë birin moshën, do shta 7-8 vjeqare. Edhe normal, kure ki tradit sportin, futbolin, ashtu kemi vazhdu edhe në... E do e mos futon kogë sport? Jo, e ke thjesht në gjene, ashtu. Tash edhe djali jem, Dioni, për shemu, në 5 vjetër është vetëm e top. Mendoj, po, edhe hapave të babit kam shku unë, pas të e Armendi gjithashtu. Armendi ka 3 vjetë tani që la futbolin, po... E pa është mështu nga një ditë, ishtë sakatua që... Ishtë u lëndu në futbol e këputi... Ligamentin. Ligamentin, po, është po. Edhe ashtu, në moshën 17 vjeqare, u transferova në Gjermani. Ati ishtë 3 vjetë, në moshë shumë 3, edhe... Mirë, ka qenë karriere, e mirë dhe tani. Ishte eksperiencë mirë për ty? Normal, prej atje, prej në Gjermani, pas qëndrimit tim 3 vjetë atje, shkova në Belgjik, u transferova në Belgjik, prej në Belgjik, Ika, shkova dhe më thonë, se ja kom fillu si këto të Shqipëris, tash Ika. Ika, nese, me këthuj tash një 2 vjetë. Këndit 3 vite në... Në Belgjik, prej Belgjik e shkova në Azerbejxan, në Baku, aty ishte një eksperiencë shumë e mirë, 2 vjetë isha aty, pas Bakus u ktheva shkurt në Shkëndi dhe shkova në Romani. Më rëndërim, për t'i ka mos paske shku. Prej Romanie u këtheva, në më thonë, prap një kohë të shkurt në Shkëndi, 2 vjetë në Shqipëri tash, edhe... Edhe atë Shkëndi. Sa shpejtë e thash, krejtë. Një sekret në ndërimit merë, kure ka nëllë në Gjermani në autoban, policia, ka qenë me 2 shoqë edhe 2 shoqë. Edhe i kanë dënu këto 400 euro, aja shoqë e këti s'ka ditë gjermanisht, i kanë thokë kuku në ndërim në afeken. Edhe aj polici ka të najnë fiken, calën. Që që ndërimit i ka shku ta njëta të lytë me topa. Da finë ti a lytë me topa, jo. Une kom që jemi paku këtë edukatës fizike. Kemi pa do fota dhe ti je pas që e mesi, si nduket. Po. A ke lytë me dora me kom, se ashtë me rëndësi. Me dorë, me kom, që shë... Jo, po qëfarë në me? Që shë na vike topi dhe... Po a ke lytë volleyball, a e në bakë. Volleyballe, futbolle... Okej. Pashme me dore... Se unë me... Po unë me dore këm fillu karrierën volleyball kam ju. Edhe unë këm ditë shumë. Seriozit. Volleyball. Edhe dore me marrë dhe shkër një përgjë a fa! Për qëta për dridhën durë, ta? Po, këm dridhje. O, të kënaqët, zoti se më kënaqë. Kur më shumë nuk kam qeshë. Atere, jemi të gatshëm për të lujtë lojën e parë. Imaginoj une Milaimin të lujtë lojën me kufje. Atere, shkojmë një jingle sa të pozicionohemi të vendet. Dhe rikëthejmë. Jemi pozicionuar për lojën me kufje. Kufjet i ka Dafina, ndërsa
kemi zgjedhë nderimin se nderimi e ka një gojë të vogël edhe s'ka shansa ti shqipton gjërat mirë. Kështu që filloj. 3-4 herë mundesh t'ja përsëriti shtjellin. Messi. Messi. Paçka? Messi. A që e do në mëjë? S'po të marrë vëzë të ty. Bënja. Messi. Pa, me pa, diçka, më qka se... Me pa, me pa. Messi. Messi. Shtë të ba, që Milaj, Milaj, që? Që ndi mëjë? Messi. Më është do t'ito? A to më shtë le me folë, se aj, qka folë, aj unë s'poj me to. I bëke ldetër. E dita? Messi. Messi. Kallon tjetër, zë s'te di. Kë marron. Ani? Qizme. Qizme? Bravo. Spec. Spec? Bravo. Kalli. Kalli. Or? Kalli. Ori. Kalli. Une. Une. Kalli. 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 Jopne. Kalli. Aq. Me kë. Kë. Kalli. Pim. Pim. Vrija kalli. Kalli. Bësh të tretë. A. Kalli. Kë. A. Kë. A. A. Kalli. Kë. A. Jo, së të marrë. Kalli. Kahrimane. Kalli. Kalli. Vazhdemi tjetër, vazhdemi. Tjetër. Kallon tjetër. Baklav. Baklav. Rav. Okej. Seksi. Seksi. Ka? Seksi. Ti je seksi. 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 Bravo, bravo. Bravo. Cilë me janë gjithasht tjetër. Or. Or. Bravo. Tentene. Qka? Tentene. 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 Jo, të marrë në shumë. Me... Vështë të tjetër. Me ata pëqikat. Tentene, nuset, e mëre, që izi nuset. Ska përshë, ska. Bëllës. Bro. Ka me vetëm kjo tash, Viki. Krejtë që lojtë. I kjo edhe kjo. Ugrë, merën. Veç kolli që ka qëllu. E qëllojt është. E qëllojt. Uba, ugrë, do me bëni ka qëllu vetëm 5. Jo, bër, jo, krejtë qëllojt. Jo. Po ti, aja ke përsëri dëris ati qëllona? Po. Ta halo, shkën. Hec, ndrohemi, ndrohemi me njerë. Ta, unë me atua, në se qëlloj kur. E veç kolli që ka qëllu. Ja, ti mja qëllu se... Po. Mund të ishë qysh, ti a qëllat. Jo, po veç mja që ka qëllu. Veç një, shtat. Shtat ja ka qëllu. Mesi, edhe kjo. Kolli. Pa të isha në pel, ti se dishe. Edhe kjo qëllu. Vazhdojmë. Okej. A dalë ti të mundim? Bife. Me fë. Bife. Vife. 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 E kom po... E kom po... Po. Virgjëresh. Virgjëresh. Filçan. Virgjëresh. Diçka me hi, mrena. Po. Po. Virgjëresh. Virgjëresh. Nashta, ose diçka që s'ka hi njas njëherë. Po. Virgjëresh, apo. Bravo. Dashnore. Tatu. Dashnore. Statu. Dashnore. Hajde, bashkë, jesë bashkë.
Dashnore. Dashuria? Nore. Dashuri? Jo, dashnore. E. Dashnore. A colore? Jo, dashnore. Dashnore. Bravo. Unë s'kam. Kush ki? Unë qel? Pole. B***e? Pole. Pole? A me dhe... Një gërë. Pole në ofër. Zeka. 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 Stel, me stel. Zeka. Milaem, Zeka. Selak. Katunor. Zeka. Milaem. Milaem. Zeka. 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 Koli, do me dha, po. Kur. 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 Ull. Kur. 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 Ull. Kur. Puc. Kur. Kur. K. Kur. K. Ull. K. Kur. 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 A qënë ndë dhe? Kur. Ull. Kur. K. Ull. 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 Ja nisë dhe big në. Rrug. Ull. Kur. Vështë do? Kur. K. K. Kur. Vështë do? Tjetër. G. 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 Jo. G. G. Gjoks. G. A t***. G. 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 Ba! Oho, më kanë lullë. Së më isha me mojtë në gojë. Biber. Biber? Bravo. Ajer. Ajer. Ari? Ajer. Jer. Ari? Ajer. Jer. Ajer. Aj? Ajer. Ajeri. Ari. Ajeri. Ajer. Arom? Ajer. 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 E, mbore, se mero atu s'mun me morajra, po? Kjo është të shkëmë. Okej. Kuja? Shihë. Shihë. Qep? Shihë. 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 Shihë mi. Shihë e? Shihë mi. Shihë mi. Shihë mi tonë? Bravo. Shkaj me një jingle. Nënt me shtat. Unë e përmi Dafinën. Ti përmi Dafinën. Ti e ke fitu Dafinën, te loja me kufje. E ndërimi? Ndërimi mes juve dytë. Jo, shumë të mirë kanë qenë spjegime. Apo? Po, këta kanë qenë më të mirë. Kush ishtë më i mirë në spjegime? Nderimi apo Dafina? Jalla Dafi, ma mirë dhe i theksej ke me gojë fjallë. Me gojë? Do në gojë matë malë, dhe nështë ta. Jo, po dhe të kantare i. Geri, nëse jemi gati, mund t'i shenë fotot që i kemi përzjetë për misafirët. Shkaj me fotot e nderimit. Nderim, ku shonë këto dy picirukat e vegjer? Dioni edhe Aurora. Dioni edhe Aurora, jenë fëmijët e tu. Ku është bë kjo foto? Kjo foto është bë këtu tani që ishin për vitin e ri. Sepse ata janë jetojnë në Berlin, do me thonë. Atje shkojnë në shkollë. E këtu ishin për pushime dhe për festat. Kjo ku është? Kjo është kohat e partizani aty. Në Tiranë është një... kolegi, ekipë, lojtarë, bashkëlojtarë. Lojtarë. Që që ka e vënit? Kjo është Fejzullahu. Fejzullahu. Arbënori. Arbënori. A, din me lojtarë? Po, është shumë lojtarë, shumë lojtarë i mi. Shumë lojtarë i mi. Po. Shkojmë me foton e radhës. Nderim, që dhe kjo? Kjo është... unë
kisha... A i një mdhej qia tia, po? Po, kjo është një... Do më thonë, mund të theksoj si momentin maj bukur, do më thonë, në karierë kështu, sepse isha shumë, kisha fatin me lytë në ekip shumë të madhë në Shqipëri, ekipin më të madhë Partizanin, me tifos më të mëdhajnë, do më thonë, në vend atje, Guerilsat, dhe unë shumë shpejt, do më thonë, me lojra që kisha, shumë shpejt i fitova tifos. Isha kapiteni Partizanit për 2 vjetë, edhe kjo ishte vitin e kaluar kjo foto, kur ndeshin e fundit arritëm të kualifikohemi, do më thonë, në Evropë, dhe në momentet e fundit lojës të ndeshës, unë në zëvendësova dhe gjithë publikum më thyrën. Edhe ishte me të vërtet moment i veçantë, se prejnë poshtë hypa lartë e tifos. Se si hype aty lartë, a nuk u... Por hypëm lartë edhe... Frigove se po të hajnë këto. Ashtu ishte, po... A u lëndove, kishe lëndime gjatë... Jo, jo, vetëm do gërvishti, kështu ama... Do gërvishti. Ato kishe me dashtë ka uve. Tifos, shkëm me foton e radhët. Vetëm momenti bukur, momenti veçantë. Shumë momenti veçantë. Kjo që është? Kjo është foto aty, të botë... E njëta. Njëta foto është, po vetëm që e kanë... Do të thonë, kur hypa aty lartë... Që e dojnë me të hangar. Po, po, ishte shumë moment shumë i veçantë. Shumë... Me të vërtejtë shumë. Emocionus. Shkaj me foto në tjetër. Ndëri mazi se këngarë, ko keme mazi se Michael Jacksoni. Kjo kush është? Kjo është Armendi, vaj. E njefti, njefti, njefti. Armendi është në Shkup, kjo është foto atje në Tiranë, gjatë vizita, se vike shpesh në Tiranë. Vike shpesh, a pse vike shpesh në Tiranë? Po, pse isha unë vetë atje? Pse ishe vetë, po pse ka gocat bukra? Po, për gocat e bukra në Tiranë, s'ka nevoj me folë, se gjithë të dim se janë shumë të bukra. Të bukra? Po, Armendi s'kardë, Armendi kardë për mu. Për ty kardë, s'kardë për goca. Po, ndëri me që jemi këtu të gocat, ke pat nëj gocë në Tiranë? Nëj gocë në Tiranë. Do shte ke akoma, nuk e di? Jo, jo. Shifet në suracja në muzlinërës. Ditim, në ju kështu që e dhe... Derimi banë pjesë në grupin atyre shqiptarëve që asë nuk mendojnë me i tradhëtu gratë. Jo, tash është se nuk e dini, unë jam për shambull ka afer 3 vjetë e gjysë të një digit e din ti që jam i ndam nga gruja, nga shoqe, kështu që jam beqarë në Tiranë. Jo, në kohën të qeni martun, ka s'ke me ndu asë një. Normal. Ka qenë shumë në muzli, ha? Po jo, se jemi... Në horoskop, që është të jakum gjithë shanje. Bravo, që jeni në muzli. Ndërimi ka pat një martesë, ka 2000 prej martesës, partë për momentin është beqarë, këshu që ju të cilët për bëgjeni ndërimin, mund të shkruni në Facebook. Pa, i bëgjo, i vetëmja dashuri njëtë në fakt, është dashuria ndaj fëmive. Pa. Shtu që lumë këtë që i ka fëmitë, edhe ndarjen duhet me po shqiptarët si proces shumë normal. Edhe me kam qenë i martuar, kam qenë i ndarë, 10 vite kam jetu vetën, kam 2 vajzën martesën e parë, akcidentalisht edhe herë këmë bo gabim jo martu. Po baj shaka, po në herën e dytë nuk jam i martu, jam edhe në beqarë, sepse jetoj me një njeri i cili ashtë në radhë parë shokimi, shoqe e pastaj gru. Edhe jam shumë i lumtur që mirë po më ka ndodhë bingo. Në aspektin e mardhonjeve tona që më kuptanë se me që jetë me një njerit kategorisë time, me një kalli si unë ashtë të gjafështirë. Ndërimi së konë kalli. Jo, gjithë moshku i t'jemi një farfor me kuaj. Ndërsa këtë në foto kemi të dashurën më të retë ndërimi. Kjo foto është shumë e vjetër. Ka, do më thonë, 2006, nduku 2007. 2006, ishte këtu kur kam lujtë. Me Rabotnichkin, kjo është kundur Bolton, kemi lojtë në Kupë UEFA, është Anjelka, një letar i njoftër, bëtror, si ti smirë është vesh shumë futbol, kështu që... Të bashdoj me foton tjetër. Këtu është periuda kur sa fillua me mëra fjokët. Dhe tani kisha edhe pak. Këtu është... Kjo është... Shumë po më le për shtypje kjo në bluz, tarak, ha? Tarak. A për lezën që shto? Bash tarak, ha? Tarak. Bash tarak, që. Kjo është foto tash verës, prej Partizanit kalova të ekipi Flamurtarit në Vlorë. Isha 6 muaj aty, në deti. Edhe kjo foto ishte me ekipin e ri. Po ti ka shkuisha për shkëndivje, në skiqare. Po tash shumë më që shto. Kemi foto tjetër? Oh, rrëftë! Kjo është foto e që më pëlqenë më shumë ti. Normal, tash nuk e foto e fundit që
para të rikthimi prapë ndërimit të. Kemi si duket shumë foto, mund të vazhdojmë tash me fotot e Dafinës. Që Dafina Dafina ti je këtu? Këtu është me mu. Ti që më bropa, në fakt, unë javë kam bë foto. Këtu jam me një... Edhe Dafi të më qyrë mu kështu... Një shoqe të emë në ato se një... Kam zëtë, kër javë kam bë foto, që më thëjshë, edhe me... Me një lokal, një stok që kom kënu. Që të ka thonë këtu milejmë ty? Që të ka thonë? O Melku, ku për ty po fushë një. Që më thëjshë, kër javë kam bë foto. Ti ja ke bë foto? Po, vetëm kjo unë a shukon. Këtu? E? Qa kështë me thonë? Këtu kështë me thonë? Tu jo me shoqën të emë... Kushe shoqëja? Arbnora Ademaj. Ka qenë Miss Peja, Miss Kosova, Miss Globe Treta. Imagino me pas kos Dafina në luft në flamur dhe në Beogradi shumë hitë, shto. Mas kësoj. Ha? Po, o. Shë abisën, po. Këty në të të tri e gotë. Këty në të Shqipëris mjau pasit paret në flamur Greqine këshin modë. Na Beogradin. A, këty në të Kosovës? Kosovës atë senin, do me thonë femnen. Dirin në Beograd, ha? Na, në Beograd. Ishëm shku mas Dafit. Edhe se ko kesh mëna i njës. Vazhde me foton e radhës. Njeri që du mas shumë të edhone. Jo, në për ty, tashtë për shoqën të ome. A, jo, menova për shoqën. Jo, valla. Shif, Derin, kjo foto me dres. Me dres Barcelonës. I e fanë se flokë. Fanë se në mesë të ndukë të. Po, edhe vrehet, vrehet. Edhe... Ma ke sfi bumi, shumë ka ardhë i noti pëse si ja kom qëllu bash mesin. I e fanë se flokë. Bash mesin, mos me qëllu. Ku je këtu? Jëmë kërë kap në fitness të ajo shoqë jamë. Në fitness me dres për shkona? Po, edhe kemi vesh dresat për më dollë me festu. Garant ka lytë Barcelona për me qenë tifoz. Vazhdoj me foton e radhës. Së të levritë, s'ka është. Geri, vazhdoj me foton e radhës. Ju ka bloku dojnë atina. Ju ka bloku. A Geri ka... Edhe këtu jam. Kjo është e njëjta shoqe? Po. E ke shoqe të ngushtë? Shoqe shumë të mirë. Që nështëta 15 orit i kalojnë bashkë. 15 orit? A të tjere? Po thamë 24. E kom vetë gjithë Dafin e vetë shë për këtë shoqe në vetë. Jo, me në restranë në gizim. A i kom buzë të vetë, a i ka fry? Kjo i ka fry. Po. Kjo është një foto e bukur, kjo është vajza? Po, me vajzën të emë, Elizabetën, në shesh, para vitit 3. Para vitit 3. Vazhdojmë me tjetërën. Kur vim foto të Milejmit, ju keni mi komentu. Unë s'kam foto shqerë. Ti komentojëm. Edhe këtu Elizabeta. Edhe këtu me Elizabetën të shku në shkollë. Elizabeta të shku në shkollë jo, ne? Me një qamë të 2 kg. Si krejtë fëmi të në Kosovë. Vecë shiko që farë shteti lahper kena, fëmija në shkojnë shkollë, janë matrona qëntat e shkollës e sa fëmijtë. Për qëta duke shumë? Ne duhet me i bojtë qëntat, vështë në edhi. Ashtë e pabesushme, po ashtë e vërtetë. Tu të tregonë se Dafina është një nane mrekullushme, e për cjellë ditë për ditë vajzën e vetë në shkollë vetë, apo? Ditë për ditë. Edhe dere në moshën 3 vjetë që ka... Tu, kush janë? Dere në moshën 3 vjetë ka posë përgjini vajzën. Kjo është baba i Dafines, edhe du mi ju të regu diqka, është nga njerës më të mirë në Drenicë, ka qenë një burgosur politikë, edhe një njeri fenomenal, që ka vujtë shumë për qatë liri që egzojmë në isot në Kosovë. Ajo është nona, cila ka vdekë para 6 vjetëve. Ka qenë gru shumë e bukur. Që, po. Vërtejtë. Që jëmë konë shumë e lidhune me to. Ma shumë me nonën, se sa me babën. I kënë nonën nuk i kënë babën e kënë e jetë? Edhe do me të regu një historitë shkurëtër që vlenë edhe për nonën e ndjerë të Dafines edhe për nonën e ndjerë timen, se nonën edhe unë e kam zhdukur në luftë. Por kanë qenë aqë gradë bukra, so që e kam pytë njerë nonën time, thash kur ka hy baba dhondër, që shka reagu. Thash si mi ka po gjokë se taj ka rotë fektë. Kështu që nona të në dhe Dafi këna posë shumë bukra. Veç kërtin atë momente që jenë me emocionu, se momentet më përqaka për përqesh. Edhe në në ju... Moshën 55 vjeqare, prej kancerit. Jo, ka vdek, prej kancerit. Dhe me thënë moshtë vegjel
Po, 55 vjes moshën më të mirë. Kemë. Vazhdojmë foton. Ju urrej këto momentet kur po, ne emocionojmë po, shumë. Prandaj e kalova me humor. Po, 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 nuk du tash me fol për gjonat luftës, për shembull se kena përjetu gjona shumë po. Trona, sidomos ne që vim prej. Okej, okay, vazhdojmë fotot e Emile imit. A pse që u bllokuaj e ktheu për mas, prap. Rrotulloje, rrotulloje Dafinën, hajt. Milaim. Milaim. E këtu, e kjo foto është e nusës time, veç mja kalu me gjokë se Big Mame, si këmë thonë me eqit, po e shef një diçka të mrekullushme që përna vjen jetë, është shtatë zonë Eda, pa. Edhe në muajnë maj presim edhe një vojzë tjetër. Sa fëmijë kemi lejnë? I kam 4 vojza, sepse burrat e mirë nuk bojnë djemë. Po s'del djolli ty me nun mahal. Unë e kom një ndryshe. Një me a, e di edhe unë qashtë të qushke një ashtë. Ato të djemë burrat e mirë. Ata djemë beso nuk e njofë, ka ndollë veç shërë i grusë ti me në foto me mu se kur se shëndollë. Vashte me foton tjetër. Këtu jam në Toronto. Edhe të i thonë sa Umi të i thonë vetit kali, ama shumë frajerje. E kujna që e qonta? Po, ajo qonta është ishtë dashnore stime. Ka dolën ka... Ashtë një vend i mrekullushëm të rëndë të edhe... Po, pol hapë për dashnore të tua. Edhe e kam qitë gishtin, kam thonë ku kam u këthy se ishtë një natë paranisjes për Kosovë. Ke qenë të rëndë? Nuk kam qenë në të rëndë. Shumë vend i bukur, në Kanada. Do shkëm bashkë? Po. Mos është e qanta imat. Mundet. Edhe kjo është në Toronto me 2.000 të mi, me një mikesh nga Shqipëria. Kjo vojzë është nga Prespa pa? E Macedonisë, edhe është burrisaj që është frizer atje. Edhe kjo ma ka nëreq kryt. Vazhde me foton tjetër. Këtu jemi në Berlin, më falni, jemi në Berlini Londër. Berlini në jefë mirë. Jemi në Londër për Krishtlindje. Unë, vajza ime, që e kam zotë të shpirtit, e du sa zotin, emen Ema Li. Ema Li, ja kam vu emrin e nonës time, sepse nonën time e kemi qujtë Nana Li Dadali, emrin e ka pos Hajrije, edhe i karo shumë bukur, edhe kam pos momente kër i ka pos 3 vjetë, e bajsha nërvoz, thoshte, mos më ba nërvoz se ta heq emrin e nonës tame. Edhe ashtë i vetëmi njeri që ka pushtet mbi mu, edhe aty gruja ime duke u zgërdhi gjoja po më danë. Po duhet më thotë të gjithmonë kështu medalë. Kushe në ta? Këtu jemi në Londër. Këtu jemi në Tu jemi në Londër, ai zotriva tu me mjekë, rasht njerin nga shkencëtarët më të mëdhaj, jep mësim në njerin prej 5 universitetet më të njohura të Londrës, është Aslan Gjinovci. Ky afër me është kushëri imi, Luli, si futbollist po duket, edhe Luli Knej edhe një shok tjetër. Jemi në restoran në Londër. Vazhdojmë me foton tjetër. E, po që unë të komentoj. Qao, kërë i zillak, Milaim. Unë nuk jam kë. Nuk jeti? Folda. A mund me që pak të poshtë? Po, unë s'po di ku jam dalë, kështu. Dafina, që unë kam të shojmë e në kam të tuat kujna? Së di, e kja është fotomontaj. Fotomontaj? Në që se zbret të poshtë, me po me kanë jam dalë e pranoj. Kjo është foto? Që e dalë me grunë tonë, e? Qemi? Ashtë ashtë tonë? E po pse tash, apo nga kalëzën, pse që foto kështu? Ashtë njera prej fotove ma artistike, punume prej fotografit Avni Selmani, dhe njëtën time, mbi kurrizin temi, kam pranu vetëm zotin, fëmit, edhe femrat. Në këtë rast ka qëllu akcidentalisht gruja ime. Do me thonë një ko që mas shumë të e qëmoj zotin, fëmit edhe femrat. Në këtë foto, këtë do me thonë një, pa? Po. Vazhdoj me foton. Kemi foto tjera?
garantë ju. Edhe s'ka bo mira që... E ka pre, a? Nuk kemi më foto, të ishin fotot, sa dhe pak rinjallëm kujtimet. Juaja, Dafin, a e gashme ta këndosh një kamë? Atërë është skena ike. Këtë rëndë hypi Dafina për mi. Këtë rëndë fitoj Dafina, fitu se Dafina me 6 ves, e kam bri rekordin, kështu që vazhdojmë me bisedën tonë. Në fillim, sa pas ke mu kërhosh të ongër, dhe të alios kina ongër. Po, dhe. Ama këtu menu që ka dal, ka dal, jam, ne? Dhe... Okej, okay. Ne vazhdojmë me bisedën, nuk kam një pytje për Milejimin. A ki rejt, nëjherë nëjë thaman? Po, nëjherë një time. Kur ke rejt? Dikun, në vitin 91, Ramizalia erdhe në vizit në Helsingi. Edhe të ardhë me anije pastaj prej Helsingut për Stockholm, eftova me valzu njerën, edhe qëlloj që fillova me i fol frëngjesht, unë e bonsoir, bonsoir, edhe ajo tha nuk di me fol frëngjesht, e fillum suedesht. Prej kaj tje, tha jam serbe e Beogradit, po e lindur në Suedi, edhe i thash që televizioni suedez po dojnë me mqu në një vend në jugur në Serbis, që quet Kos, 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 tha Kosovo, ha, thash bashkë që ato, e filloj me i shosh shqiptar, ta jo shoj unë shoj, a jo shoj unë shoj, edhe më tha që, po tha gji, tha francez, suedez, dhe në fund t'i tregova që jam shqiptar edhe u shokua jo. Se ke tregu ta ma mua beti. Së po mëjë se po më vje morre. I ka rënë gjysë ma beti, nuk e tregu ta ma. Ja, shumë shkurt. Po shkurt, thash nej se më stym detaje, se krejt mua betet, thash më si na ka dhunu 100 vjetë Serbia, letë më dhunan edhe ajo, me fjallë, kështu edhe në dikur voni të regova ka më nxisi që jam shqiptarë dhe une. Ka më nxisi? Po. Po në diskoteke shem. Po. Edhe ngelli me goj hapur. Me goj hapur. Mirë po s'kam pas vezë për t'i dhenë. Dafina, ke operacione plastike? Jo. A ka? Unë... Peçti test e mila imi. Ashtë në bozë, që ka shofë vërtet, ashtë, po më duke që s'ka. Mu më thojnë shumë që i ke bo buzë dhe ku ta dion, e? I marri në do foto ashtu, kur jëmë të kesh edhe kur jëmë... Guhu direkt, po. Edhe thojnë që i ka bo, po s'është e vërtet, se unë gjithmonë që t'i go. Po, i preferon operacione plastike? Nëse ki nevoj, pse jo, apo këtan, po... Unë të vetë jasë kisha ndryshu, iq. Asë njerë ku? Asë njerë. Më da, unë kisha ndryshu. Jo, unë kisha ndryshu. Edhe unë... E falem dëroj zotën që... Në shta na i sanë kisha operu, për shamull që gishtin e madhë. Po gishtin e madhë se këmë posë gjashtë, a u tanë. Gjashtë gishta. Gjashtë gishta. Edhe ma kanë prej pa drejtë. Ashtë e vërtet kjo? Pasha besën po. Ta shë më ka ngellë kjo si stafeta e Titës, kjo nërë që e bachë. Po, Dafi, s'ko me buj kur gja me ndërhyjë, anë vërtej? Hunën e kom operacion, po nuk e kom përshkak me ndrejsh. Duket po mirë se krejt kush e bon hundën, ja venë, kom pat nevoj si kom pat probleme me hundën. Se kom këto, e kom këto, apo kuptan, po... E ke bo apo jo? Estetike. Jo estetike. Jo estetike. Masi për bëjnë të me kjo estetike, apo mi lejtë? Jo, jo. Edhe unë kam nevoj hum të pak mi bomë në me, u praqen se mu kanë zxanu pak shumë. Jo, unë po që ditë na, kur po thojnë jo se unë s'ka mas një operacion plastik, e buz po shihen ato. Va? Una po shihet, molzat po shihen. E po më drejtojnë të po shihen. Jo, jo. A jam borët, borët njëri të sheman mikrofonin në gojë, ta shkallutan. Dërë nuk din me majt njërë dhe fryën, ta një prime. Se majtja e mikrofonit shumë afer gojës ndikon në fryrje.
pranoja, të shush dhe që të po dhe të këndu, të këndu, të të nxitë mikrofon po, të po dhe. E pse une që te po të këshyri ty? A ti di shka? Une kam. A, okej, okay, unë se di. Gjoksin. I ke bon, po, i kam operacion. Zbes, atë të preke. Preki. Po me gudzu tani me shku të shpia, une. Ja. Yeah. Nuk i kam gjoksin, i kam shqyqyr, i kam cek disa, po, i kam prodhim natyror. Kështu që, apo nuk jam kundër operacioneve, kom bërë një jo, buzën. Jo, unës, që jam kundër. Bio, bio, bio i kam, krejt natyral. Natyral i kam. Ekologjike, ha? Të këtyne të ekologët t'i bojnë pak një sponsorim, pra. Ja, ekologi, ekologu po merret me shkëndije, nuk në sponsorizon. Me shkëndije muja, na? Po, me shkëndije muja. Halal, halal. Ndërim, në operacion aki? Po, kam katër operacione gjunit. Operacion një ka rrugë. Jo, kena me jamilë. Unë nuk mund të imaginojnë ndërimin me fjokë. Asume, vëlla. Zarë fem në Gjermonë e të ironë krypë që ja ka një. A je gati ndërim për me në bënë një show me top? Show beto? Ose më herët ta se Milejmi dënë me... Me kom me dorë, po, a me kom zdi. Me kom zdi. Atere... Ajde me dafin. Na vjeni topin. Ne dal nga dalu afrun fund pjesës së parë të emisionit ton. Kështu që ishtë knaci që ju kisha në studio. Kalova një ditë speciale, ashtu që edhe është speciale për mu. Kishtë dash diçka për shtu për në fund. Derin, Dafina. Që ishim në emision që ujen, mas pari për neve. Edhe të fajmë djerit shumë që nga keftu, jemi knatë shumë. Edhe shumë mirë që edhe Milejmi unë konë këto, se ndryshe. Për ndryshe, ju gojnë se kështë qëllë të dy. Fajmë djerit për ftesën. Dëshiroj shumë emisione kështu të vazhdosh edhe po të shikojmë në. Fajmë djerit. Në dëqmi me të thonë rapë shë i motër. Shtu edhe u bafsht një qenë se ke ditë lindjen. Falim derit shumë. E, shtu që vërtet knaci, falim derit që na keftu, ke mujtë edhe me zme naftu. E, shtu adin. Por, besoj që ke kalu edhe ti mirë me neve. Unë jam knaci, unë dhe ti falim derit shumë. Dhe t'ju përcjell tash juve, po ju mund të mprit një aty se më vonë shkëna për parti, të festojmë ditë lindje. Për mas. Po. Apo ngrejhëm nga ka dole. Po ngrejhëm nga dale, unë dhe t'ju përcjell juve me një videoklip të Dafinës. Ndjekim videoklipin e Dafinës dhe vazhdojmë me pjesën tjetër të emisionit. Faleminderit shumë.